Horoskopi ditor, dashi, sot, dash, kini kujdes me reagimet e tua ndaj fjalëve të tjerëve, veçanërisht në mëngjes. Mund të shfaqen ndjenja të fshehura ose shqetësime të vjetra që duhet t'i dallosh nga situata reale për t'i përballuar siç duhet. Merr rrugën e drejtë, por mos e shmangni tensionin apo zemërimin që mund të linë. Lëvizja direkte e Saturnit sot sjell pak realitet, por edhe forcë dhe qartësi më të madhe. Është koha të përballesh me gjëra të së kaluarës që po dalin në sipërfaqe, duke ditur ku qëndron, mund të bësh plane më të mira. Ngadalë por me siguri, do të ndihesh më i aftë të lësh pas zakonet dhe qëndrimet negative. Me kalimin e ditëve, mendja do të jetë më e qartë dhe më e përgatitur. Kujto, tani je në pjesën e fundit të tranzitit të Saturnit në sektorin tënd privat. Në shkurt, Saturni hyn në shenjën tënde dhe do të jetë një mik i përhershëm i fortë dhe drejtues, në mënyrë popullore, përballu me të kaluarën. Pastro zemrën dhe do të shohësh më qartë rrugën përpara. Demi, sot në mëngjes, Demi, mund të ndihesh pak i ngurtë kur dikush duket sikur po të shtyn ose po të presionon. Je i ndjeshëm ndaj lojrave të fuqisë dhe situatave të ndërlikuara. Mendja jote është e kthjellët dhe kërkuese, sot je në një gjendje për të hetuar dhe kuptuar më mirë situatat. Lëvizja direkte e Saturnit sot, pas muajsh retrograde, sjell të vërtetat në dritë. Këto të vërtetat të ndihmojnë të kuptosh më mirë realitetin e misive, projekteve, planeve afatgjata ose aspiratave. Je në formë të shkëlqyer për të marrë përgjegjësitë e tua dhe për të vepruar me qartësi. Ky moment është i rëndësishëm për të kuptuar se kush është me të vërtetë pranë teje dhe çfarë është e mundur të realizosh. Vendimet mund të jenë të vështira sot, por sapo i merr, ndjen lehtësim. Gjithsesi, nëse shenjat tregojnë të ngadalësosh, ndalo pak dhe vëzhgo situatën në mënyrë popullore. Kur e kupton kush është me të vërtetë pranë teje dhe çfarë është e mundur, ke forcën të ecësh përpara më i qartë dhe më i sigurt. Binjakët sot, binjak, dikush mund të fusë në një ditë me luhatje dhe emocione të forta. Por mbaje mend, ti ke zgjedhjen të mos ngrihesh në këtë karusel, edhe pse mund të duket e vështirë. Në mëngjes, situatat mund të duken më të mëdha se realisht, por nëse ruan energjinë dhe përpiqesh të jesh i dobishëm, i përdorshëm dhe produktiv, do të jesh në rrugën e duhur. Çështjet profesionale dhe reputacioni fillojnë të sqarohen ngadalë ndërsa Saturni përfundon retrogradimin. Ky moment shënon fazën e fundit të tranzitit të këtij planeti në sektorin tënd të karrierës dhe reputacionit. Në shkurt, Saturni do të lëvizë për mirë. Dhe nuk do të kthehet për 26 vjet, do të ndodhin përmirësime të vogla, por të rëndësishme, dhe mund të marrësh një kontroll realiteti për të përcaktuar çfarë është e realizueshme. Thjeshtësimi i jetës është thelbësor, dhe ndryshimet e stilit të jetës funksionojnë më mirë kur zemra jote është e angazhuar. Në mënyrë popullore, mos e lejo kaosin të të mbërthejë, ruaj qetësinë. Thjeshtëso jetën dhe bëj atë që zemra të thotë se është e drejtë. Gaforia, sot, gafore, ke më shumë energji për punë dhe për rutinat e shëndetit, por mund të lindë një mosmarrëveshje me dikë të afërt mbi mënyrën ose qasjen që përdorni. Balancat e pushtetit mund të jenë më të vështira për t'u pranuar, por gjithashtu mund të ndihmojnë të shohësh probleme që duhen zgjidhur. Menaxhimi i pritshmërive nuk është gjithmonë i lehtë. Dhe kjo javë mund të jetë pak më sfiduese në këtë aspekt, duke kulmuar sot, sepse Saturni po kthehet në lëvizje direkte pas retrogradimit që nga Korriku. Ky moment ndodh çdo vit, por tani është i fundit i stacioneve direkte në shtëpinë tënde të nëntë, dhe nuk do të kthehet për rreth 26 vjet. Tani mund të ketë shumë kujtime që të tregojnë të vërtetën e situatës. Edhe pse mund të ndihesh pak i zhgënjur në disa momente, nëse ka të bëjë me pranimin e një të vërtete, në fund do të ndihesh më i qartë dhe më i fortë. Përmirësimi personal është në fokus dhe mund të ketë sukses ndërsa ecën përpara. Marrëdhëniet, çështjet edukative, ligjore ose udhëtimet mund të fillojnë të lëvizin dhe të avancojnë. Në mënyrë popullore, sfidat të tregojnë të vërtetën dhe të ndihmojnë të bëhesh më i fortë. Çdo vështirësi ka diçka për të mësuar.
Luani, sot në mëngjes, luani, kini kujdes të mos mbështetesh fort në një ide dhe ta shtysh pa lëvizur. Mund të duket sikur po mbron ose fiton diçka, por do të jesh më i suksesshëm nëse përpiqesh të rritesh dhe të mësosh nga bisedat me të tjerët. Sot Saturni kthehet në lëvizje direkte. Çështjet e punës, shëndetit, financave dhe marrëdhënieve intime janë të ndikuara nga Saturni dhe këto fusha mund të kenë kaluar disa prova. Lëvizja direkte e Saturnit të jep fuqi, por gjithashtu mund të sjellë njohuri të papritura për realitetin e këtyre çështjeve dhe ndonjë shgënjim fillestar. Sekreti për të menaxhuar këtë periudhë është të ngadalësosh pritshmëritë. Shembuj mund të jenë lajme serioze për financat, kuptimi që paratë nuk janë të rregulluara dhe duhet organizuar, përballja me të vërteta mbi një marrëdhënie ose presion për të performuar në punë. Edhe pse Saturni retrogrador dhe lëvizja direkte ndodhin çdo vit, ky është shtrirja e fundit me Saturnin në shtëpinë tënde të 8, e cila nuk do të kthehet për 26 vjet. Deri në shkurt, mund të po bësh llogaritë dhe të vendosësh gjërat në rregull, në mënyrë popullore. Mëso nga bisedat dhe pritshmëritë, përballu me të vërtetat e jetës dhe organizo atë që mundesh për të ndjerë qartësi dhe forcë. Virgjëresha, sot në mëngjes, virgjëresh, mund të ndjesh tension nga kujtime ose situata të së kaluarës që të kanë shqetësuar. Çështjet e pronësisë dhe pushtetit mund të jenë në thelb të këtyre frustrimeve. Përpiqu të lësh pas zemërimin dhe të përbësh problemet me sinqeritet ndaj vetes. Mund të ketë një zhgënjim këtë javë që sot mund të kulmojë për një marrëdhënie, një projekt që nuk ka ecur ose një çështje krijuese. Sot Saturni kthehet në lëvizje direkte pas retrogradimit që nga korriku, dhe kjo të ndihmon të kuptosh më qartë përgjegjësitë ndaj dikujt ose angazhimet për javët e ardhshme. Ky moment të vendos në një pozitë më të fuqishme, edhe nëse përballemi me realitetin e vështirë. Ky është tranziti i fundit i Saturnit në sektorin tënd të partneritetit dhe do të vazhdojë deri në shkurt, pa u kthyer për rreth 26 vjet. Pritshmëritë realiste për projekte dhe njerëz sjellin humor më të mirë dhe qetësi. Peshorja, sot në mëngjes, peshore, mund të ndodhin tensione ose lojra pushteti në marrëdhëniet e tua, por kjo nuk është gjithmonë e keqe, mund të motivojë. Mund të ndodhi një betejë brenda vetes ose të ndihesh i frustruar kur të tjerët nuk shohin gjërat si ty, por pavarësisht sa debate bën, shpesh po lufton vetëm me vetveten dhe ndjeshmërinë tënde. Përdor shpërthimet e energjisë për të zgjidhur problemet. Nëse ka zemërim të fshehur, ndoshta është më mirë ta shprehësh dhe ta nxjerrësh në sipërfaqe. Çështjet e punës, shtëpisë, shëndetit ose shërbimeve mund të përballen me një realitet të ri, ndërsa Saturni kthehet në lëvizje direkte sot. Një zgjedhje ose problem i vështirë mund të të rëndojë mendjen sot dhe gjatë javës, por ndërsa ecën përpara, do të ndihesh më i qartë, sidomos për pozicionin, punën dhe aftësitë e tua. Javat që vijnë janë të forta për të organizuar rutinat, punën dhe regjimet e shëndetit. Ky është faza përfundimtare e Saturnit në shtëpinë tënde të 6 dhe nuk do të kthehet për rreth 26 vjet. Akrepi, sot në mëngjes, akrep, mund të dalin tensione lidhur me para ose sende me vlerë. Nëse kjo energji shfaqet jo materialisht, mund të ndihesh nevoja të mbrosh vetveten dhe dinjitetin tënd. Të tjerët mund të duken pak kontrollues, ose mund të ndihesh nevoja të testosh besueshmërinë e dikujt, por përpiqu të mos e egzagerosh situatën. Sot Saturni kthehet në lëvizje direkte, dhe kjo sjell një energji më serioze për ditën dhe edhe për javën. Nëse ke besuar tek një person ose marrëdhënie më shumë se sa meriton, tani mund të ballafaqohesh me realitetin. Elementet e pavërtet ose të paarritshëm të jetës tënde ose të ngjarjeve të fundit mund të dalin në pa. Edhe pse mund të ndihesh pak i zhgënjur, pjesa e mirë është se kuptimi i vendit ku ndodhesh të jep forcë. Pastrimi i çështjeve të papërfunduara është stili i Saturnit deri në shkurt, kur ky planet do të lërë plotësisht shtëpinë tënde të 5 dhe nuk do të kthehet për rreth 26 vjet. Në javët që vijnë, do të bëhet më natyrale të kuptosh çfarë është realisht e arritshme.
Mos u habit nëse ndjen instinkte të forta për të fokusuar tek qëllime dhe projekte të veçanta. Është koha e duhur për të hequr gjërat e tepërta dhe për të shkuar drejt asaj që vlen, në mënyrë popullore. Pastro jetën nga gjërat e kota. Përballu me realitetin dhe fokuso energjinë aty ku vlen më shumë. Shigjetari, sot në mëngjes, shigjetar, Marsi është në shenjën tënde dhe një aspekt i vogël, por sfidues me Plutonin rrit ambicien tënde. Kjo mund të sjellë edhe pak frustrim nëse gjërat nuk po ecin si dëshiron. Përpiqu të mos shtysh situatat ndërsa kërkon përgjigje. Ndryshimet janë të nevojshme, por mund të jetë herët për të kuptuar saktësisht çfarë duhet të transformohet. Bëshgo, mëson dhe pastaj merr kohën për të organizuar gjërat. Sot Saturni kthehet në lëvizje direkte pas muajsh retrograde. Çelësi i suksesit këtë javë është të gjesh forcë në përballjen me realitetin, jo të ndihesh i demoralizuar prej tij. Përqendrimi tek ajo që ke tashmë dhe durimi ndihmojnë të sjellin qetësi dhe një ndjesi kontrolli më të fortë mbi jetën tënde. Sfidat në jetën personale mund të dalin në sipërfaqe, por përballja me realitetin të bën të ndihesh më i aftë për t'i menaxhuar. Ky është momenti i fundit që Saturni ndodh direkt në sektorin tënd të familjes, shtëpisë dhe zemrës, dhe nuk do të kthehet për të paktën 26 vjet. Bricjapi, sot në mëngjes, bricjap, mund të dalin ndjenja të vjetra të zemërimit ose pakënaqësisë, që duket sikur vijnë nga askund, por në fakt vijnë nga thellësia e brendshme. Edhe çështjet që mendonit se i kishe lënë pas mund të shfaqen nën presion. Mos i lejo që të sundojnë sjelljen tënde, por as mos i injoro, sepse nëse po kthehen, nuk janë zhdukur plotësisht. Humori yt i mirë mund të të ndihmojë të ngrihesh mbi situatë. Sot mund të ndihesh sikur po mëson një mësim për menaxhimin e pritshmërive, dhe kjo do të vazhdojë të ndikojë në ditët e ardhshme. Saturni, planet indikat, kthehet në lëvizje direkte sot dhe mund të jesh duke përpunuar çështjet e fundit dhe duke menduar një plan më të strukturuar. Edhe pse një pjesë e jotja mund të rezistojë. Prokrastinimi është i kushtueshëm dhe ndihesh më energjik dhe i sigurt ndërsa përballon detyrat dhe përgjegjësitë në kohë. Javat e ardhshme, deri në mes të shkurtit, janë faza përfundimtare e tranzitit të Saturnit në sektorin tënd të komunikimit. Ujori, sot në mëngjes, ujor, një tension mes Marsit dhe Plutos mund të bëjë më të ndjeshëm se zakonisht. Ngjarjet e ditës mund të nxjerrin në sipërfaqe nevojën tënde për drejtësi dhe pak distancim emocional. Frustrimet mund të shfaqen papritur, por pjesa e mirë është se do të kuptosh më qartë gjërat që mund të kishe lënë pas dore ose shtyrë më parë. Sot ndihesh i motivuar për të zgjidhur problemet dhe për të ecur përpara. Lëvizja direkte e Saturnit të jep më shumë vetbesim dhe stabilitet. Çështjet e parave pritet të përmirësohen ose të bëhen më të qarta. Është koha e duhur për të përforcuar buxhetin, për të rishikuar projektet e biznesit, për të hequr gjërat e tepërta që të krijojnë siguri dhe për t'i kushtuar vëmendje më shumë çështjeve praktike. Saturni është tani në pjesën e fundit të udhëtimit të tij në sektorin tënd të parave dhe vlerave, dhe nxjerrja e mësimeve nga ky tranzit mund të jetë shumë e vlefshme. Në mënyrë popullore, pastro rrugën e parave dhe çështjeve praktike, përballu me ato që të shqetësojnë dhe forco veten për të ecur përpara më i sigurt dhe i qetë. Peshqit, sot në mëngjes, peshk, është më mirë të mos kërkosh përgjigje nëse nuk je i gatshëm për të. Nji vetveten dhe kufit e tu para se të futesh thellë në një situatë. Mund të jetë e zgjuar të shmangësh lojrat e pushtetit me njerëzit përreth teje. Saturni po viziton shenjën tënde për herë të fundit para se të lëviz më tej, dhe lëvizja e tij direkte sot shënon fazën përfundimtare të këtij tranziti. Ky ndryshim të rrit vetbesimin, jo në mënyrë të dukshme, por përmes një qartësie të thellë dhe kuptimit të realitetit. Je në pozitë të mirë për të rifilluar ose nisur aktivitete për shëndetin ose plane personale të veçanta. Vendosmëria jote për të ecur përpara rritet, por durimi dhe ritmi i qëndrueshëm janë aleatët e tu më të mirë. Edhe pse përgjegjësitë dhe problemet mund të duken të vështira, ky tranzit të fuqizon me realizëm, qartësi dhe disiplinë të fortë. Saturni do të lërë shenjën tënde në shkurt dhe nuk do të kthehet për 26 vjet të tjerë.
Në mënyrë popullore, mos nxito për përgjigje, njoh vetveten, ec ngadalë dhe përdor forcën tënde për të vendosur gjërat në vend dhe për të ecur përpara me qartësi.